Evladı Fatihan, muhacir, mücahit, muvahhid, alim. Profesör Doktor Muhammed Aruçi. Refugjati, luftëtari i idealeve të shenjta, monoteisti, dietari, profesor doktor Muhammed Aruçi. Lindi me 26 shtator 1956 në fshatin Rapqisht. A ishte fëmija i tret i njërit nga gurët e themeleve Ballkanase, poetit dhe mësuesit, Kemal Efendi, i cili i patë rezistuar pa lëkundje skamjes dhe shtypjeve politike në këmbim të mbrojtjesat dhe eutë dhe fes. Mësuesi i par i Muhammed Aruçit ishte poijati Kemal Efendi, që në moshtë vogël mençuria dhe përkushtimi i tij në mësime i patrën në sy të jatit. Edhe pse në hapat e parë të edukimit Kemal Efendi kishte bindjen se i biri do të bëhej një njeri i dijes, prandaj tregoi një përkushtim të madh ndaj tij. Muhammed Aruçi kreu filloren në shkollën e Rapqishtes, emri së cilës asaj kohe ishte Çede Filipovski, e që tashmë pritet të mbaj emrin e tij. Në vitet e gjimnazit, krahas shkollës nuk la pas nxënien e dijes së përçuar nga babai i tij. Në të njëjtën kohë, ai ligjëronte edhe në xhami. Në vitin 1975, filloi medresen nga Zi Husrebej në Saraj të Bosnjës. Brenda një kohe shumë të shkurtër, ai përvetësoi edhe gjuhën boshnjake. Lise yıllarında da okulla birlikte babası Kemal Efendi ile ilim tahsiline devam etti. Në një takim të zhvilluar me sheikun e universitetit e Ser, ai mori ftesë për të vazhduar studimet atje. Në vitin 1976, ai u regjistrua në Universitetin e Kairos e Ser në fakultetin Usuluddin, Egjypti. U bë vendi i cili ndryshoi shumë gjëra në jetën e Aruçit. Në vitin e parë të studimit të tij, e mësoi gjuhën arabe aq mirë saqë ato që nuk ja njihnin kombësinë nuk e bënin dallimin nga një shtetas arab. Fakti që ai kishte përvetësuar gjuhën arabe dhe kishte marrë dije mbi fen e pati lumturuar shumë babain e tij, por lumturia nuk i zgjati sepse si pasojë një ataku kardiak ai humbi jetën në ditën e 11 të muajit të Ramazanit. I gjendur në këtë situatë, përgjegjësinë e studimit, familjes dhe xhamatit, Bashkësisë Islame e mori ja i përsipër vetëm në moshën 21 vjeç. Duke çuar në vend amanetin e të jatit, zuri vendin e tij në krye të xhamatit. Humbja e tij nuk ishte pengesë për vazhdimësinë e studimeve të Aruçit. Andaj, duke e konsideruar shtys më të madhe, vendosi të rikthehej në Eser. Në këtë rikthim të tij, një tjetër hap i madh ishte martesa. Ai u martua me vajzën e një doktori të mirënjohur, Nasir Suleiman Muhammed, zonjushën Nermin, me të cilën ishte njohur gjatë periudhës së studimeve. A ishte i pari shtetas Jugoslavi diplomuar në Universitetin e Ser në vitin 1979. Pas studimeve universitare, a i filloi punimet e ti për master në Universitetin e Kairos në fakultetin Darul Ulum, në të cilin mbrojti tezën mbi filozofin islame. Pas masterit ai u kthye në ADD për të dhënë kontributin e tij. Pavarësisht vështirësive dhe pengesave, atij nuk i shteroi dëshira dhe energjia për të shërbyer ADD-ut. Krahas detyrës në komunitetin musliman në Shkup dha mësim në medresen Isa Bey. Gjithashtu vazhdoi të jap ligjërata fetare. Në bashkëpunim me një grup shokësh ai botoi revistën El Hilal. Nisi pra kështu një thirrje drejt ndërgjegjësimit të popullit me anë të ligjëratave, mësimeve dhe revistave. Nga thirrjet e shumta që ai bëri krijoi shumë armiq, aqsa disa shkrimtarë të shquar në Beograd e cilësuan Aruçin dhe shokët e tij si terroristë dhe botuan shkrime mbi to.
Një ditë i paralajmëruar nga një njeri i xhamatit për të braktisur Jugosllavin, u largua me shpresën për të vazhduar kontributin ndaj atë dheut edhe nga përtej kufive. Stacioni radhës për të ishte Stambolli, i gjendur në mes vështirësish të shumta. Ai filloi edhe mbrojtjen e tezës së doktoraturës në Universitetin Marmara. Teza e doktoraturës u mbrojt denjësisht nga ai në vitin 1994. Në vitin 1995 ai filloi të punojë si publicist, redaktor dhe përkthyes në fushën kërkimore enciklopedike islame në komunitetin musliman, punë të cilën e vazhdoi deri në fundin e vitit 2012. Krahas punës kërkimore dha mësim edhe në Universitetin e Marmaras, Fakulteti i Teologjisë, Universitetin Sefia, Fakulteti Filologjik Klasik dhe Modern, Universitetin Saraj Bosnia, Fakulteti Shkencave Islame, në Universitetin e Prishtinës, Fakulteti Filologjik. Në vitin 2013 filloi punë si profesor në Universitetin Istanbul, i cili njihet edhe si universiteti më i mirë në Turqi. Pas një viti i vuajtjeje nga sëmundja që e preku, ai ndroi jetë me 15 tetor 2013. Muhammed Aruçi ishte pjesëmarrës në shumë simpoziume ndërkombëtare, programe televizive dhe radiofonike, realizoi shumë emisione në të cilat fliste mbi Ballkanin. Rreth një vit para vdekjes së tij, ai realizoi programe televizive edhe në kanalin TRT Arab. Zyra e tij e punës gjithnjë ishte e mbushur me mysafir, student nevojtar dhe njerëz të cilët donin të takonin. Punoi pareshtur ditë dhe natë. Ai shkroi rreth 77 materiale enciklopedike dhe një sër librash në gjuhën shqipe, boshnjake, turke, arabe, angleze, maqedonase dhe bullgare. Në bashkëpunim edhe me profesor doktor Bekir Topololu, botoi në arabisht librin Kitabu Tauhid, libër për të cilin u nderua edhe me çmimin nga kryeministri i Iranit Ahmedinejad. Kontributi i tij i pashtershëm konsiston në fusha të ndryshme. Në vitet e luftrave dhe trazirave ai krijoi uralidhëse mes Turqisë dhe Bosnjës. Ai njihet edhe si përkrahësi i Alija Izetbegović, njëri i njohur i dijes. Sa herë që ju jepej mundësia, ai fliste për Ballkanin. Në luftën e Kosovës dhe Bosnjës ai dha ndihmë të madhe muslimanëve, qoftë moralisht ashtu edhe ekonomikisht. U bë mbështetës i mjaft studentëve nga Shqipëria, Maqedonia, Bosnia dhe Kosova dhe u siguroi atyre studime të garantuara në shtetin turk. Muhammed Aruçi dha kontribut gjithashtu në përkthimin e shumë veprave në profil islam nga gjuhët slave në ato latine. Nuk la pas dore ndërtimin dhe rikonstruksionin e xhamive të ndryshme. Në Preshevë mundësoi hapjen e një gjimnazi me profil fetar. İslam rejimi Asar-ı kitabını Makedonca, Arnavutça ve Sırpça hazırladıklarında Yugoslav devleti bana dedi ki Lakşişte'deki camide sen oturmayacaksın, gideceksin. Ya bunu ilk olarak söylüyorum. Lakşişte'deki camiyi terk etme mecburiyetindeydim. Në Beograd pati ndikim në profesionalizmin e fakultetit të teologjisë. Durata më e madhe që mori rapçishtja nga profesor doktor Muhammed Aruçi ishte edhe fillorja e ndërtuar në standarde moderne dhe bashkohore. Dha ndihmës në përmirësimin e kushteve të spitalit të Tetovës, pa lënë pas dore edhe fëmijët jetim, duke i mbështetur ekonomikisht. Ndihmat ushtrin edhe në Turqi e Siri, vend në të cilin ende zhvillohen luftra të përgjakshme. Të gjitha këto investime i mundësoi duke bashkëpunuar me një shoqat bamirësie, e cila shpërndante edhe ndihma të ndryshme për njerëzit në nevojë. Një njeri i cili e kaloi edhe ditën e fundit në emigrim dhe nuk u lodh asnjëherë. Shembulli i tij ngjan me atë të profetit Muhammed alayhi salam, i cili vdiq po ashtu në krye të shërbimit ndaj popullit të tij. Namazi xhenazes së Aruçit u fal 2 herë në Stamboll dhe 3 herë në fshatin e tij të lindjes nga miqë dhe të njohur si shenjë respekti ndaj tij. Lajmi për vdekjen u transmetua edhe në mediat ballkanike dhe në Turqi. Kontribut, djersë, mund, përkushtim, e mbi të gjitha dashurie treguar hap pas hapi. Emër për të mos u haruar, me të vërtet që vdekja një dietari ngjan me vdekjen e botës. U prefsh në paqe, profesor doktor Muhammed Aruçi.